Dhe ja kur rikthehemi sërish në studio, sikur se ja u paralajmërova edhe pak më parë, do të jemi me mikeshën tonë Anila Kalleshi sot për të na folur për vlerat kësaj here të qumshit të dhizë, jo vetëm mirëserdhe dashur. Mirëserdhe Anila, kënaqësi të kemi në studio. Nuk është se u lodhëm shumë kur ishim duke kërkuar një nutricioniste për të na folur për vlerat e zepa natyral dhe mbi të gjitha për vlerat e produkteve të qumshit në përgjithësi. Të urojmë mirëstartin sërish dhe të ftojmë të na përgjigjesh për një pyetje e cila është shqetësuese për të gjithë ata që ndodhen për te ekranit tashmë. Pse duhet të konsumojmë produktet e qumshit? Në fakt, duke referuar ndoshta piramidës ushqimore e cila në bazën e saj ka dritrat, ka bulmetrat, ka perime dhe frutat, kuptohet që ne duhet i referohemi dhe duhet i konsumojmë këto produkte, sepse na ofrojnë mundësi shumë të mira duke na dhënë vitamina dhe minerale të cilat janë esenciale për organizmin tonë. Bëhet fjalë për shëndetin e kockave tona, të cilat janë shumë të rëndësishme, duke marrë kalcium dhe vitaminën D. Vitamina D e cila përmbahet gjendet kryesisht tek qumshti, dhe na ndihmon në përthitjen e kalciumit, është një element i cili duhet konsumuar vazhdimisht ndoshta. Nëse ne kemi ushqime të cilat janë me pakicë ato që përmbajnë vitaminën D, tek qumshti ne arrim të marrim shumë mirë. Duke referuar kësaj sportës që keni këtu përpara dhe që mua më pëlqen, edhe që mua më pëlqen shumë dhe vërtet sport shëndeti, më pëlqen fillimisht që në pamjen e parë më pëlqen produktet që janë të përzgjedhura. Produktet e dhis janë produkte shumë të mira në fakt. Qoftë për cilësinë e tyre, për vlerën proteinike që na japin, për vitaminat dhe mineralet, për aminoacidet, enzimat të cilat përmbajnë. Pra është një burim i shëndetshëm për një mëngjes, për një vakt ndoshta mbas dite apo darke. Qoftë kosi, qoftë qumshti, qoftë djathi, duke marrë këtë sasi të kalciumit të nevojshme, duke marrë vitaminën A, duke marrë vitaminën B, B2-shin, B6-ën, B12-ën, duke marrë fosforin, i cili është shumë i rëndësishëm, magnezin dhe zinkun, të cilët janë elemente dhe suporte shumë të mira për sistemin ton imunitar. A ka, më fal, për që të ndërpres, ndonjë arsye të veçantë pse i dhis qumshti i dhis edhe nën produktet janë më të shëndetshme se të lopës apo të delës? Kemi parasysh që po t'i krahasojmë njëra me tjetrën, kemi parasysh që tek sasia e vlerës së yndyrnave në fakt, qumshti i dhis ka pak më shumë se qumshti i lopës. Por në vlera ushqyese, në aminoacidet, në enzimat që përmbajnë shumë më tepër se sa qumshti i lopës. Gjithashtu dhe vlera proteinike e saj është shumë e mirë. Për shembull, për ty që bën sport, do të këshilloja që të konsumoje qumshtin e dhis, pasi do merrje proteina, ato që është më rëndësishme. Madje do thoja që whey protein është e bërë nga hira, kështu që ne duhet kemi parasysh që personat që kërkojnë të kenë një trup muskuloz, pa u lodhur shumë të marrin suplemente ndoshta, produktet e bulmetit duhet i kenë prezente. Përmendja Anila hirën, a ke dhe hirën? Po, e kam edhe hirën, e kam edhe qumshin edhe kosin, por doja të shtoja diçka me qenë se jemi në këtë pikë, duke qenë se jemi tek shishet e qelçit. Në fakt doja ta thoja vetë që gjëja që më pëlqen shumë është që për herë të parë ndoshta, këto produkte na servirën në shishe qelçi, të cilat janë vërtet shumë të mira sepse janë higjienike, e mbajnë shumë mirë produktin brenda. E ruajnë në një mënyrë shumë fantastike, do të thonë, dhe nuk është se kemi atë riciklimin e plastikës që është pak më... Në fakt, ka dy forma se si Zepa Natural ka vendosur që t'i ambalazhoj produktet e saj, është paketimi tetrapak, paketimi UHT, që për thënë vërtetën Zepa Natural ishte një nga më të mirët në Shqipëri që ekziston, është i certifikuar me gjitha ato vullat e sigurisë, me gjitha ato janë dhe shishet e qelit, cilat duhet bëjmë kujdes, nëse duhet i blejmë vetëm pranë dyqaneve të Zepa Natural, duke qenë se kanë kozgjate prej një jave, pra është një produkt që konsumohet shpejt, dhe për qenë sigur për cilësin, duhet i blejmë vetëm në dyqanet e Zepa Natural, janë 270 të tilla ku mund t'i gjejmë, domethënë në të gjithë Shqipërinë, dhe Zepa Natural ka dhe dyqanet e veta të... Po, përveç kësaj mund të gjendet, unë e thash edhe pak më parë, në të gjitha marketet e mëdha të Shqipërisë ka produkte të Zepës, por mund të gjeni dhe alternativën tjetër, tek rruga Beqir Luga, është Zepa Shop dhe Zepa Premium Shop, mund të gjeni pranë stadiumit Dinamo. Bi të gjitha dhe online. Online edhe është me kështu, e more vesh, me biciklet ekologjike bëhet shpërndarja. Vërtet? Po, shumë interesante. Dhe provoj sot, www.zepanatural.al është adresa ku ju mund të prenotoni online ose mund të blini online produktet e Zepa Natural. Dhe gjëja që më pëlqen është kozgjatja e saj, që tregojnë që nuk ka shumë konservant brënda, kështu që jemi pak më shumë të mbrojtur nga problematika që mund të ndodhë. Kur bëhet fjalë për produktet e fresta, pastaj është alternativa tjetër, tetrapaku, i cili dihet ka një kozgjatje më të gjatë, por ka ditur ta ndajë shumë mirë produktin e konsumit të shpejtë dhe produktin i cili mund të ketë një jetë gjatësi, kështu që zgjedhja mbetet e juaja. Cila është përqindja e yndyrës që duhet të preferohet më shumë ta konsumojmë qumshtin? Me sa jam informuar unë, tek produktet e Zepës është 0.5 deri në 3.8.
Për fëmijët e vegjël kryesisht, qumshti është i preferueshëm të konsumohet me pak më tepër yndyrë, sepse kjo ndikon mjaft mirë në zhvillimin e trurit të fëmijës dhe ka nevojë pak për pak më tepër yndyrë, ndërsa në rastin e njerëzve që kërkojnë të kenë një formë trupore shumë të mirë dhe të shëndetshme, natyrisht sa më pak yndyrë me origjinë shtazore do të ishte akoma më mirë për organizmin. Është e njëjta përqindje yndyre që preferohet konsumohet edhe tek fëmijët e vegjël edhe tek të rriturit? Jo. Jo. Sa po e thash? Të rriturit e vegjël. Sepse kisha mendim. Sepse i referohem si më bie, isha duke parë të dhënat. Referohem kur fëmijët janë të vegjël, përpiqem të japim më yndyrë sa më të lartë, ndërsa të rriturit më më. Është vërtet. Kështu që i ka të gjitha alternativat, sipas zgjedhjes personale, është e rëndësishme që në treg ne mund të gjejmë produktet sipas kërkesave tona në këtë rast. Megjithatë, nuk mund ta kuptoni Manila jetën tonë pa prezencën e Bylmedit. Për shkak të njerëzve që zgjidhen të mos konsumojnë Bylmed. Nuk do të ishte një zgjedhje e mirë, çfarë mendon? Ndëgjoj Stila, dieta e mirë balancuar në fakt përfshin produktet e bulmetit, por nëse ne kemi një problem, qoftë ndoshta në deficiencën ndaj laktozës, i cili është sheqeri që gjendet tek produktet e qumshtit të bulmetit, këta persona duhet ta shmangin, por qumshti i dhis në fakt ta ofron këtë mundësi sepse ka pak më pak. Dhe mundësia për ta pranuar këtë produkt është më e mirë për ata që kanë intolerancë nga qumshti. Sa për në dieta, duke pasur, në fakt është yndyra ajo që të jep sasinë tepër të kalorive. Dhe nëse ne përzgjedhim një produkt i cili nuk ka shumë yndyrë, kuptohet që ne nuk është se kemi marrë shumë kalori dhe produkti është i shëndetshëm për ne. Pastaj këtu keni produktin e hirës i cili përsëri nëse bëhet fjalë për regjimet ushqimore për dietat, është një produkt diuretik, është shumë i mirë. Të jep të gjitha vitaminat dhe mineralet e nevojshme. Në pjesën më të madhe ne dikur kur na prishej qumshti përpiqeshim ta hidhnim ndoshta sepse nuk dinim vlerat e saj, por në fakt për një mëlçi të shëndetshme, të detoksikuar, për veshka të shëndetshme, për një sistem imunitar shumë të mirë, për problemet kardiovaskulare, për problemet me kolesterolin dhe hipertensionin e lartë, këshilloj që të konsumohet hira, dhe pse jo dhe për të mbajtur trupin në formë. Në qësemi të kjo pjesë, si mund të konsumojmë në hirën në një loj kure, le themi që mund të mund edhe sa për kësë gjatë? Por, duhet kemi parasysh që kur flitet shumë për një produkt, njerëzit fillojnë dhe egzagerojnë. Nuk duhet konsumuar më shumë se një liter në ditë, sepse duke qenë shumë diuretik, nga një efekt ndoshta që mund të ishte kapsliku, mund të kaloni në një diare të tmerrshme, kështu që të paktën kështu duhet të jenë të kontrolluar. Do mjaftonte gjysmë litri deri në 1 litër maksimumi për të konsumuar. Pra mos të bëhemi manjak duke ditur vlerat fantastike dhe ushqyese që ka hira, mos të bëhemi manjak për të përdorur më shumë se ç'duhet. Mos ta abuzojmë. Kështu që të jemi të kemi një sasi të kontrollueshme, por për të gjithë familjen do të ishte një produkt shumë i mirë për të konsumuar. Ja, 1 litër që kemi dhe shishën e zepës, kështu që blini një shishe të tillë, konsumojeni dhe jeni në rregull. Tjetër produkt shumë i mirë, cilin ne kemi parë nga afër, e kemi provuar dhe sigurisht jo vetëm në fabrikë, por edhe në shtëpitë tona, është edhe kosi i frutave, i cili është pa konservant dhe pa sheqer të shtuar. Kjo është, kam përshtypjen, një zgjidhje që është bërë tashmë me kosin e frutave, duke qenë se gjithmonë kur ne i themi futi një kos në darkë, nuk marrim parasysh. Ose për ata që janë në punë ndoshta, ose fëmijët e vegjël të cilët janë në shkollë, nuk kanë mundësi ndoshta që t'i bashkojnë së bashku kosin dhe frutat me vete. Do të ishte një përzgjedhje. Zakonisht ne jemi skeptik dhe nuk i kemi pasbesuar teorive që nuk ka sheqer, sepse shumica e produsëve kështu thonë që nuk ka sheqer të shtuar, është me fruta origjinale dhe tjera me radhë, por ne shkuam me pamë vetë dhe është e vërtet. Kos pa sheqer të shtuar dhe vetëm me shijen e frutave. Ky me fruta pylli ishte me iriu, duket apo ai me qershi? Ai me qershi, po dhe ai me lule shtrydhe dhe ishte shumë i mirë. Domethënë nuk di se këtë zgjedhësh, por ne në fakt Manilën po flasim për lëndën bazë, për qumshin dhe për bylmetin, megjithatë Florit i kapi dora, wow! Lëngjet e frutave natyrale, edhe kjo pa konservant dhe pa sheqer të shtuar, 0-0 thotë në të dyja rastet. Në fakt si është mirë të konsumojmë lëngjet e frutave, Anile? Duke qenë se ne përpiqemi gjithmonë të bëjmë një jetë shëndetshme dhe më shumë pim lëng frutash sesa ushqehemi me ushqimet që duhet ham. Duhen të freskëta. Nuk duhet të abuzojmë, duhet freskëta. Më mirë është ta shfrytësh portokallin apo të konsumosh një lëng të freskët. Një lëng të zepës. Nuk di ç'ta them. I freskët, po prandaj është ky. Unë të preferoja të freskin. Por nëse vërtet nuk ka sheqer, nuk ka konservant, pse jo? Është mënyra e shpejtë për ata që përtojnë të shtrydhin vetë në këtë rast. Kështu që
ne i dedikojmë më tepër atyre produkteve të konsumit masiv, apo jo, dhe kur flasim për Bylmetin, e gjithë familja i dedikohet këtij produkti. Ka të mira që përfitojmë kur konsumojmë Bylmet për flokët, për lëkurën, një pyetje kështu femërore tipike. Është për gjithçka. Është për gjithçka. Duke filluar thash në shëndetin e kockave, ajo që na mban tashmë na mban në këmbë. Edhe është shumë e rëndësishme. Gjithashtu për dhëmbët, për një buzëqeshje si tëndën për shkakun që është e rregullueshme, patjetër që kalciumi do të ishte një ndër elementet shumë të mira. Një parasysh nëna sapo lindin, ja mungesa e kalciumit që kanë, fillojnë i prishën dhëmbët, kanë probleme. Dhe kjo ndodh për mungesën dhe deficiencën që kanë ato nga kalciumi. Gjithashtu vitamina D është shumë e rëndësishme për sistemin ton imunitar dhe për një sër sëmundjesh kronike. Ndaj parandalimit të sëmundjeve kronike do të ishte shumë i mirë në rastin kur ne konsumojmë këto produkte të qumshtit. Gjithashtu sindromi i zorrës së irrituar përsëri është një patologji e cila shfaqet kryesisht në momentet kur ne kemi konsumuar ushqim ose një dietë jo të mirë balancuar. Dhe në rastin kur ne konsumojmë një dietë të mirë balancuar, ku ka brenda drithrat, ka produktet e bulmetit që duhet të jenë 2 deri në 3 produkte në ditë. Mund të ndahet kjo, mund të konsumohet në mëngjes qumësh, në darkos dhe një fetë djathtë ndoshta në drek. Por gjithmonë duhet kemi parasysh që të mos marrim kalori të tepërta, të jemi të kujdesshëm pak të sasia yndyrës, sepse dim që 1 gram yndyrë konvertohet në 9 kalori, kështu që erën poshtë teoria që qumështin duhet të apim vetëm në mëngjes dhe jo në dark? Jo, nuk është e vërtet. Një gotë qumësht të ftohtë në dark do t'ishte shumë i mirë për një gjumë të shëndetshëm. Kështu që për të bërë një gjumë të qetë, të rehatshëm, do t'ishte shumë i mirë. Por, duhet kemi parasysh, do me thëmë, personat të cilët mund të tolerojnë qumështin apo jo, sëse mund kemë probleme, ndoshta me fryrën e barkut, me kërcitje e zorrës, ndoshta disa personat të cilët janë intolerante e laktozës së qumështit, edhe këta mund të kenë zëvëndësues, për shumë që mund të ishte qumështi i dhis, e cili e zëvëndëson në një farë mënyre më mirë, edhe nuk ka këto simptome dhe këto problematika kur e konsumojnë. Pra, nuk ka një racion të përcaktuar, po themi, ka shërë në ditë duhet të konsumojnë bulmet? Tre produkte bulmetit duhet të... Tre produkte në ditë? Tre produkte bulmetit në ditë do të ishte mjaftueshëm për të na dhënë vlerat ushqyese të nevojshme që nevojiten organizmit. Bukur shumë, kemi folur shumë sot për produktet e zepës, por nuk kemi parë akoma gjën më të bukur, atë pjesën ku ne kemi shkuar në fabrikë dhe kemi parë nga afër të gjitha proceset e përpunimit të qumshit, duke filluar nga vetë qumshti, nga kosti, nga gjalpi, nga djathi, djathi i dhis, djathi i lopës dhe gjitha produktet e tjera që zepa natyral prodhon në fabrikën e saj, shumë moderne, shumë prestigjioze. Kështu që do duhet ta shohim. Këto falenderojmë shumë Anilën edhe për këshillat që na dha në aspektin e saj profesional, se sa i rëndësishëm është Bylmeti në jetën tonë. Të falenderojmë shumë. Dhe ndërkohë mos harroni, nëse si keni provuar deri tani, duhet pa tjetër. Zepa Natural tjetë në shtëpi tuaja. Në www.zepanatural.al mund të bëni porosi tuaja online dhe me një biciklet ekologjike më pëlqen të them këtë do të vinë në shtëpi tuaja këto produkte, ose në përmjet dyqaneve Zepa Natural tek rruga Beqir Luga dhe tjetër tek stadiumi Dinamo, ose në të gjitha marketet të mëdha në të gjithë Shqipërinë, kudo ka Zepa. Shkojmë në publicitet dashumi që kthehemi pastaj me vizitën tonë në fabrikën e Zepa Natural.